Shpërthimi ndodhur mbrëmjen e Sahanës mund të kishte për masa edhe më tragjike. Duket se ka qenë një mrekulli shpëtimi i 30 të rinjve, pasi në lokal janë gjendur 6 bombula gazi për gatim, 4 prej tyre të mbushura, por vetëm njëra shpërtheu. Një ditë pas kësaj ngjarje tragjike, por fatmirësisht pa viktima, Report TV sjell atë se çka mbetur nga shpërthimi. Si që shikoni edhe nga imazhet, në tryezat kanë mbetur ende gotat e birave dhe pijeve të tjera që konsumonin të rinjt. Pak çaste përpara ngjarjes, lokali ka qenë i mbushur. Siç edhe shikohet nga këto foto, ata kanë qenë duke kërcyer dhe luajtur, gjë që ka ndikuar në mosndjerjen e gazit që kishte mbushur sallën. Një shkëndij dyshohet se ka shkaktuar shpërthimin e bombës së gazit, e cila ishte e plasaritur, e përpasoj ka shkaktuar rrjedhje. Bombola në fjalë nuk ishte në punë dhe mbaj rezervë prej pronarëve të lokalit, për t'u vendosur në punë kur të mbaronte gazi në bombolat e tjera. Sipas dëshmive, shpërthimi ka qenë mjaft i fuqishëm, duke shkrumbuar të gjithë lokalin. Njerëzit kanë thyer vetrata dhe janë hedhur nga xhami për t'i shpëtuar flagëve, ndërsa disa kanë shpejtuar të heqin rrobat e djegura nga trupi. Pak minuta pas ngjarjes, policia ka arrestuar pronarin e lokalit, 20-vjeçarin Romario Muçka, i cili akuzohet për plagosje të rënd nga pakujdesia.